Përshëndetje shikues të nderuar, nga sonte ne fillojmë me intervistën sakt në kuadër të First Channel, që është njëkohësisht bashkëpunim i portalit të sakt.net dhe televizionit First Channel. Sonte të ftuar në studio kemi deputetin e Lëvizjes Vetëvendosje, njëkohësisht udhëheqësi i grupit parlamentar të Lëvizjes Vetëvendosje, zotin Gdeu Konjufca. Mirësevet. Mirësevet. Zoti Konjufca, po i referohemi edhe deklarimeve të fundit të Bashkimit Evropian, të cilët kanë deklaruar se duan zbatimin dhe jo korrigjimin e marrëveshjeve të arritura midis qeverisë së Kosovës dhe asaj Serbisë. Cili është qëndrimi i Lëvizjes Vetëvendosje pas këtyre deklarimeve? Në të vërtetë, e patëm atë vendimin e gjykatës kushtetuese, e cila thotë se marrëveshja e cila ka ardhur lidhur me krimin e bashkisë komunave me shumicë serbe, ajo marrëveshja pesfaqshe që u varrit në Bruxelles mes Isa Mustafës dhe Aleksandr Vučićit, është në shpërputhje me frymën e kushtetutës tonë. Domethënë shumë pika aty, sidomos sa i përket kompetencave ekzekutive që do t'i ketë ky asociacioni i komunave me shumicë serbe, bie ndesh me mënyrën e shtetformimit të Kosovës, me Republikën përgjithësi, me ato themelet, me ato vlerat që i ka shteti jonë, edhe me kushtetutën e Republikës Kosovës. Gjykata kushtetuese në 190 sa pika të vendimit saj, ka shpjeguar me saksi se cilat prej neneve janë shkelur të kushtetutës Republikës Kosovës. Dhe edhe zyrtari Bashkimit Evropian Kosovë, që është Samuel Zhbogar, pa të thënë që duhet respektuhet vendimi gjykatës kushtetuese. Megjithatë, tash kemi deklarimet e fundit që thonë se nuk mund të korrigjojmë këtë marrëveshje, po ato duhet të zbatohen. Dhe është çështje ku është shkaku i formimit të qeverisë së Serbisë tash pas zgjedhjeve që kanë. Kjo është shumë pikëlluese, më thënë të drejtën, për arsye se këta domethënë Kosovën e shohin vetëm si një objekt, si një farë çelimi të kuq, i cili i shtrohet Serbisë për integrimin më të shpejtë evropiane, por nuk kanë fort konsiderat për shtetin ton, për republikën ton, për mënyrën se si është ndërtuar kjo republikë, dhe atyre nuk ju intereson nëse i ka shkel themelet e këtij shteti marrëveshja e cila është arritur me Serbinë. Mjafton që janë pajtuar Isa Mustafa dhe Aleksandr Vučić dhe po, kjo do të zbatohet. Derisa pretendoni se ky është një tepi i kuq për Serbinë, po del që të jetë tepi i kuq me liberalizimin e vizave, me konfirmimin nga Komisioni Evropian që mund të hiqen vizat për kosovarët, që të jetë çelimi i kuq edhe për kosovarët. Patëm edhe dy lajme tash të fundit se Kosova planon në UEFA dhe shpejtë pritet pas rekomandimit të Komisionit Evropian liberalizimi i vizave. Thash çelimi kuq për Serbinë për arsye se Serbia nuk ka lëshuar pe kurrë. Do ka fitu. Zajednica është një farë fitore e Serbisë në kuptimin se asoj po i ofrohen ingerenca në Kosovë. Është një farë ndarje pushtetit në Kosovë, mbrana aty në komunave ku ekzistojnë me shumicë serbe. Në anën tjetër, nuk po them qëllimi kush për Kosovën, sepse ne po duhet të japim për diçka që nuk ka qenë kusht edhe për tjertë. Për shambull, Kosovës si është vendosur për liberalizim të vizave si kusht demarkacioni me malin e zi, për shambull. Ratifikimi marveshës. Ratifikimi marveshës. Kjo do të sikur që ne u dashka të japim teritor, që të fitojmë diçka e cila për tjertë ka qenë shumë e natyrshme. Për shambull, Kroatëve, kur ju ka heqë regjimi vizave, apo Slovenve, apo ata kanë qenë kontestin për vendosjen e demarkacionit, Slovenia me Kroacinë. Mirë po, si kanë qenë krajina autonome në Jugoslavinë. Mirë po, krajina autonome mund tjetë për pikvështrimit Sërbisë, po jo dhe për neve. Na nuk mund të pranojmë pikvështrimit që na jemi krajina autonome. Kemi qenë dikur, po tash pretendojmë që jemi shtetë dhe duhet të sileme si ku republikë dhe si ku shtetë. Do të kemi, do më thonë, pikvështrim që shko Serbia për vete, si një shtetë, si një republikë, dhe ne du të kemi pikvështrim të njëjtë. Po tash jo ti nënshtrohemi aty në kornizave që jemi diçka më pak se Serbia, kështu që duhet të shohim pa më shumë. Tash kjo marrëveshje thotë ju se duhet të kalojë edhe nëpër kuvendin e Kosovës, ku ju jeni udhëheqësi i grupit parlamentar të Lëvizjes Vetëvendosje që vazhdimsi dhe me këmbgulsi ka kundërshtuar këto marrëveshje të arritura me Serbinë, derivon duke vepruar bashkarisht edhe me si opozitë bashkuar. Po tash na intereson se cilat do të jenë veprimet e juaja nga këndvështrim momentin që sjellet kjo marrëveshje për të ratifikuar në kuvend. Po ne do ta kundërshtojmë fuqishëm këtë marrëveshje, siç e kemi kundërshtuar edhe asociacionin e komunave me shumicë serbe. Këto sidomos kjo për zajednicën edhe kjo për demarkacionin kanë qenë edhe kauza të opozitës bashkuar. Unë mendoj që opozita ende mbetet e bashkuar këto dy pika.
Dhe besoj që do ta gjejmë dakordon, po po, patjetër duhet të bashkëpunojmë sepse kjo është interes i shtetit, interes i Kosovës, aty nuk ka dallime. Po atëherë pse ne dallimet kanë lindur kur ishte ajo se si ta krijojmë një trup politik i cili do të arzonte këtë qeveri, do të shpalleshin zgjedhjet e reja dhe do të ne do të delim si alternativë. Po atëherë pse s'bashkëpunojmë edhe në protestat e 14 majit? Nëse kjo po është protesta një... ishte shumë e thirrur në mënyrë jo serioze për aleancës së Venizmës. Ata e formuan një blok, kryen vete dhe pa u dakorduar fare me vetëvendosjen, vendosën datën e një proteste në cilën vetëm naftuan si musafir. Kjo nuk është nuk bëhet opozitarizmi kështu. Ne nuk jemi musafir në për protesta. Ne jemi bashkëorganizatorë. Kjo është arsye pse nuk i përkrahni protestat. Nuk e kemi përkrahur në mënyrë zyrtare. Konsiderojmë që protestat janë të domosdoshme, por për të qenë protestat serioze, në Kosovë nuk ka protestë serioze duke e shkel, duke e anashkalu vetëvendosjen. Nëse vetëm interesi i qytetarëve është mbi të gjitha, pse nuk e tejkaloni vetveten që të merrni pjesë në protesta pavarësisht këtyre lëshimeve që ju thoni se i ka bërë AK dhe Nisma në këtë rast? Kjo në këtë rast nuk do të ishte me tejkalu vetveten. Kjo në këtë rast do të ishte me përdhos vetveten. Me mohu si ekzistuese lëvizjen vetëvendosje. Lëvizja vetëvendosje nuk e ka zgjedhur pozicionin e vet. Populli ka ofruar pozicion. Pozicioni i vetëvendosjes është subjekti kryesor opozitar, i cili ka përgjegjësinë kryesore për organizimin edhe koordinimin e opozitës në Kosovë. Nëse ju doni të thoni tash që si e tillë vetëvendosja nuk ekziston në atë pozicion, kështu që mund të vi si musafir në protesta, lëvizja vetëvendosje nuk mund të nënshtrohet një përdhosje të tillë, është jo serioze. Ata do të ta tejkalojnë vetveten. Ta pranojnë lëvizjen vetëvendosjes si faktor të opozitarizmit në Kosovë. Ata kanë vepruar sikur ne të mos ishim fare dhe sikur opozita të përbëhej vetëm prej dy elementeve. Opozita përbëhet prej aleancës dhe prej Nismës, vetëvendosja nuk ekziston, por në Doçt mund të bashkohet në protestën e. Kjo është nuk bëhet opozitarizmi kështu. Në rregull. Tash të ndalemi pak te kjo pjesa se institucionet ishin të bllokuara kur bashkëpunonit dhe kishin një bashkëpunim të hapur ju tre subjektet opozitare. Ishin të bllokuara pikërisht shkaku i marrëveshjeve të arritura në Bruxelles. Në ndërkohë dihet se temat që i preokupojnë së shumti qytetarët janë krimi i organizuar, papunësia, mos perspektiva. Çfarë ofron lëvizja vetëvendosje si alternativë për zgjidhjen e këtyre problemeve, për shkak se gjatë këtyre muajve ne vazhdimisht kemi dëgjuar vetëm dy tema që ju i keni vlerësuar si më të rëndësishme, atë për krimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe dhe të demarkacionit me shtetin e Malit. Po lëvizja vetëvendosje ofron një vizion ekonomik i cili përket më shumë dimensionit social-demokrat. Do më thënë që të ketë një fokusim të veçantë në nxitjen e prodhimit vendor, në krijimin e zinxhirit mes interesit që ka prodhuesi për me rrit prodhimin e vetë, me lidh me rrjetin e shitjes dhe të plasimit të produkteve, të krijimit hapësirave të përshtatshme për plasimin dhe për shitjen e sigurt të produkteve vendore dhe në cilat konsumatori do të ishte më i fokusuar në zgjedhjen e këtyre produkteve. Që ta krijojmë atë farë ciklin e rritjes prodhimit duke e mundësuar kështu një hapësirë edhe për punësimin. Rritja e prodhimit është mënyrë domthoni përgjigjet rritjes së punësimit automatikisht. Dhe në këtë mënyrë, do të thotë që edhe shteti i Kosovës të ishte një aktor ma dinamik edhe ma aktiv në ekonomi, në të njëjtën kohë duke e mundësuar një barazim atë modhe sociale, sepse dalimet në Kosovë janë shumë të mdoja, sa i përket mirëqenjes edhe gjendjes materiale, për mes intervenimeve të ndryshme me zbut, pa barazim Kresim, sociale e kështu më ra. Pastaj edhe shumë lëvizja vetëvendosje unë mendoj që është subjekti më kredibël për me luftu korrupsionin në Kosovë. Po me nuk... cili sistem? Këtë sistem të drejtësisë? Po shikoni, unë mendoj që ardhja e lëvizjes vetëvendosje si një farë fuqie mendoj dominante në skenën politike të Kosovës do të sillte edhe disa reforma. Megjithatë sistemi i drejtësisë ka filluar të reformohet shkaku se tash patëm edhe arrestimin e disa grupeve të dyshuara për keqpërdorime nga më të ndryshmet. Dyshohet edhe ish deputeti i PDK-s zoti Azem Syla, përpara ekzistonte perceptimi se peshqit e mëdhenj nuk mund të prekën. Tash kanë filluar gjëra të lëvizin, kjo flet pak se sistemi i drejtësisë megjithatë ka filluar të lëvizë me këtë qeverisje.
Kjo është shumë vonë dhe tepër pak. Unë mendoj që si grupe me ka 50 njerëz, të cilët kanë bërë malverzime të ndryshme, janë 10 apo 20 në Kosovë më spaku, që i bie 500 apo 1000 persona, të cilat merren me këto gjërash të krimit të organizuar. Keni fakte për këto që thani? Po natyrisht, të i ki sot nivelin e korrupsionit, manipulimet me tender, më të madhen në rajon ndoshta dhe për këtë prokuroria nuk guxon t'i shkoj deri në fund akt akuzave. Për shembull, si një rast? Po, ki me 400 uzurpatorë, për shembull, të pronave në Kosovë, doli lista, doli shumica për tyre janë financuesit më kryesor të Partisë Demokratike, ata nuk guxon mi prej kërkush. Intervenimi që është i fundit tash, u arrestua 9 vetë. Po 9 vetë, po të krahasohet me këtë listë, është fare pak, për mos të thënë simbolike. Kjo e fundit ishte më shumë e ndërmarrë për gjyqësisë të Kosovës. A nëse e keni rastin për Azem Sylën, kjo nuk ka qenë vepër e gjyqësisë të Kosovës. Kjo ka qenë shtymë për Euleksit. Edhe në shkrumë për Euleksit. Po nuk guxojnë. Nuk guxon. Një prokurori Kosovës, me firmën e vetë, me guximin e vetë personal dhe me vullnetin e vetë personal, nuk guxon figurat më të njohura të partive në pushtet, mi prek edhe mi u shpall luft, nëse ata janë të krimit të organizum. Për nëse kjo, në fakte, këta nëntë personat që u arrestuan për uzurpime, që ishte rasti fundit, kjo është ma shumë vepër e gjyqësisë kosovare. Ndoshta me ndonjë mbështetje edhe për ndërkombëtarëve. A ky rasti 51 personave, që janë me shpronësime, me manipulimet pronave, kjo është vepër e Euleksit. Ishte një vepër e vënshme tash, Euleksi ka unë vitin 2008, apo? Ky është aksioni ma... Mendoni për të masiv... gjatë mandatin e Euleksit se kanë qarkullu edhe kësi informacione. Una? Për të arsyetu mandatin dhe për të zgjatur dhe me tutje që ndrimin... Po pra, ishte, do më thonë, tash edhe një muj pritet. Që të... Sepse i më përfundon mandatin e Euleksit qeshur dhe vitit 2016. Është hera e tretë që do të merremi me mandatin e Euleksit në parlament. Dhe sikur se një muaj përpara se të skadon të afatit ta rilegjitimon të vetë vetën edhe për një shtes prej 2 viteve dhe në vitin 2018 ndoshta, që ishte te për pak dhe te për vonë. Ndonë se unë mendoj që edhe Azem Syla dhe gjithë këta që u arrestuan janë peshq, po peshq të nivellit dytë me gjatë. Pse cilë të janë atë nivellit parë? Unë mendoj gjatë atë që edhe u dheqin politikën në Kosovë. Cilët? Isha Mustafa, Kadri Veseli dhe Hashim Thaqi. Për para thoshit edhe Fatmir Limaj. Una? Për para si subjekt kemi thënë edhe Fatmir Limaj. Po ndoshta edhe Fatmir Limaj. Ai deri tash nuk ju gjeta asgjë. Është mirë drejtësia që nëse ka diçka për të, ti tregoj popullit, të përfundoj se cili aty ku ku e vendin. Në fakt, Limaj më tepër është gjykuar për rastet e... Unë të shëdi rasti ti ka pas dalë në pa në vitin sa, ishte 2011? 2010, po. 2010. 5 vite deri tash. Janë bajtur sa seanca, nuk po di. Ndrejvët. Pas taj nërën tjetër edhe e Euleksi me atë farë raportin e vetë konfidencial, që do t'ingritë të akta akuzë Fatmir Limajt, qësh do të qoftë, edhe nëse nuk ka... Po kjo nuk ju pengon të që të bëni bashkëpunime, dhe të ofroni mundësine një koalicionimit të përbashkët opozitarë? Me thënë drejten, kundër Zajednicës nuk zgjedi partner të korruptum apo të pakorruptum. Edhe me Kadri Veselin do të bënit? Po, edhe me Kadri Veselin do të ndalja Zajednicën, nëse aja është për me nalë. Bile nëse aja do të ishte për me ndalë, aja do të ndalë i shumë kalaj. Sepse përfatësëm subjektin matë madhë politin në Kosovë. Dhe do të mund të themi që për Levizin vetë vendosi, kur është në pytje ndalja e formimit e asociacionit me komunat me shumit sërbe, nuk vlen do një parim tjetër se me këndë. Jo, sepse kjo është interes bazik i Republikës Kosovës. Do të bashkëpunonit me të gjithë. Do të bashkëpunoja me këto që është e mundshme për me ndalë këtë, sepse kjo është projekti i Serbisë. Atëherë, çka na duhet neve dhe betejat politike me njëri tjetrin, nëse ne pas 10 viteve do ta humbim një pjesë të Kosovës, edhe ndahet Kosova në mënyrë etnike. Me Kadri Veselin do të mund të vazhdojmë betejën politike pasi të ndalë këto gjëra. Kjo është sinjal se ju megjithatë mundën në disa pika të bashkëpunoni edhe me PDK-n e Kadri Veselit, themi tash pasi që është zgjedhur edhe kryetari i këtij subjekti, gjëra që nuk i keni thënë kur ka qenë kryetar i PDK-s Hashim Thaqi. Ja, gjithmonë i kemi thënë. Gjithmonë i kemi thënë. Nëse për shembull Partia Demokrat, ne kemi luftuar Partinë Demokratike të Kosovës për shkak se ka qenë këtë kurs politik.
Shau nëse Hashim Thaçi do të ndërprente negociatat me Serbin, nëse do të vendoste sovranitetin e Kosovës, nëse do të bënte zhvillimin ekonomik, nëse nuk do të kishte qenë kryet të një rjeti, cili ka bërë shumë krim të organizu në Kosovë. Kjo nuk do të kishëm luftuar një atë. Ne i kemi luftuar ato pikërisht për shkak këtyre proceseve negative. Si mund të jeni kaq të sigurt që janë në kryet e një rjeti që kanë zhvilluar krim të organizuar, kurse kjo është më së qartë. Edhe ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës që njihet si përkrahëse e madhe e Shtetit të Kosovës, edhe ambasada e tjera shkojnë e urojnë zotin Thaçi me rastin e zgjedhjes president, shkojnë e urojnë zotin Veseli me rastin e zgjedhjes në kryet të Partisë Demokratike të Kosovës. Do thotë ata kanë një farë kredibiliteti dhe mbështetje dhe po që se do të ekzistonin këto pretendimet juaja, sigurisht që do të ishin më të matura edhe për krajt për ta. Jo, për kundra, unë mendoj që politika kështu e faktoret mëdhaj, geopolitik, superfuqive, që në bashkimi Europiana Shtetet e Bashkuarat Amerikës, dy prej fuqive më të mëdhaja botërore. Këto për proceset e përgjithshme, rajonale, kontinentale, evropiane, për këto është me rëndësi që t'i arrin ato parametrat e përgjithshëm të proceseve për cilat nuk qëm pe shumë korruptimi i një zyrtari politik të një vendit vogël. Që është Kosova. Po nuk është problemi maj ma për ta, korupcionin Kosovë. Problemi për ta ndoshta do t'ishte që Serbia ta mri brenda vitit 2020 integrimin evropian. Çka duhet? Duhet brenda vitit 2020 Serbia të futet në BE, ta shkëpusin për Rusis, kjo është ideja tyre, që shkëputet Serbia prej Rusis nëse jepni diçka në Kosovë. Qka pëtën Serbia në Kosovë, pëtën i Zajednic. Po jep janë i prase. Me gjithat ka pasur. Në të kryen këto marveshje ma shpejt. Me gjithat ka pasur. Kjo është mënyra e operimit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe të Bashkimit Evropian. Kush e bën këtë? E bën Kadri Veseli dhe Hashim Thaçi. Po janë të korruptuar pak. Që për Amerikën nuk qënë ajo, qënë sa miza në kra, që thunë. Me gjithat, Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian gjithmonë kanë nënvizuar se parakusht për integrim të Kosovës në struktura euroatlantik në Bashkimin Evropian dhe në organizatat tjera mbetet pikrisht qëllimi korrupsionit, që është ndeshma që sa po deklaruar. Kjo është, po për politiken e tyre, për geopolitiken e përgjithshme, sot pastërin këta, ndaj meje dhe teje, si taksa pagus, është ma pak e rëndësishme se ajo që po mundohen ta shpjegoj. Serbia, raporti me BE-n, integrimet evropiane, viti 2020, këto agendat e përgjithshme, rajonale, kontinentale, këto janë ma pak e rëndësishme se, dhe më thonë, a e ka një zyrtari PDK-s 1 milion euro ma shumë, a 2 milion euro ma shumë, që ja ka vjetë popullit vetë. Pse, si mund tjetë? Po për neve, e tash këtu duhet të këthim, po për neve duhet me qenë shumë e rëndësishme. Si mund tjetë kash e tolerante, si pas jush ndaj zyrtarve të korruptuar, e mos të bashkëpunojtë të azam Shtetet Bashkuara të Amerikës të paktën publikisht edhe me vetëvendosje? Po sepse politikat e vetëvendosjes, që ka kërkon vetëvendosja, i prekin që ato gjëra ma të rëndësishme për cilat kështë të folë. Për shambull? Pa për shambull që ne nuk do të paguim kur gjë për integrimin e Serbisë në Bashkimin Evropian. Lëvizja vetëvendosja është kondër. Mendonit se vetëm kjo është arsye? Pse me pagu ne, me sovranitet tonin, integrim ma të shpejt të Serbisë në Bashkimin Evropian? Pse na mjadon Zajednicën Serbisë, që Serbia mu pajtu me Kosovën diçka, edhe në Bruxelles mu arrit marveshja dhe Serbia me jetë ma shpet me marë për shambull statusin e kandidatit edhe për antarësin për plotë në Bashkimin Evropian. Aja mori statusin e kandidatit, mas e unë shkru marveshja 2013-ës. Me gjithet edhe ambasada Shtetet Bashkuara të Amerikës në disa raste bën tolerancë me vetëvendosjen për krah një grup të caktuar brenda revizjes vetëvendosje fton kryetarin e komunës Prishtinës Shpendameti me festat e saj zyrtare, mirë po nuk vjen që takohet me ju zyrtarisht. Besoj që edhe mua do të më kishë takuar, po të kisha qenë kryetari Prishtinës. Do thot, takojmë vetëm në cilësinë e kryetarit Prishtinës. Po, cilësinë e kryetarit Prishtinës. Ajo është, normalisht bashkëpunën me një institucionit cilë është njëri për i matë rëndësishme në Kosovë. Po, mos të rëndë. Mas qeverisë dhe mas kryetë qytetit është, ata kanë bashkëpunuar, ju ka nevojitur edhe leja për ambasadë. Mirë, po, mos të rëndë se ishë ambasadorja Jacobson e patë përshëndetur, fitore me Shpenda Ahmetit në Prishtinë dhe e përkrahte, si kur kuadër që është shkolluar në Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe zonja Kusari Lira, sa e ndërmendë një deklaratë të saj. Po, nuk mendoj që janë të shëndetshme këto qasje për me u mundu me për qave të vendosin edhe me dalu, dhe më thonë, njerës të ndryshëm mre në lëvizis vetëvendosje. Ne kemi diversitet mendimeve,
kemi lloj-lloj mendime, domthon shumë si ti deve. Mirë po, këto që janë bazike, si vlerat lëvizjes vetëvendosje, që janë Kosova me një sovranitet plot, një shtetësi më e fuqishme, një drejtësi që zhduhet, një çrënjohës e krimit të organizum, një luftim i korupcionit. Këto janë, qysh më thënë, nuk dalojmë ne me njëri tjetër në këto aspekte. Edhe pse pyes se keni pasur akuzat shumë të mëdha. Edhe negociatat me Serbinë, raport me Serbinë. Keni pasur akuzat shumë të mëdha, sidomos nga partitë opozitare me cilat keni bashkëpunuar deri para pak kohësh në adresë televizijës vetëvendosje, kryesisht janë përmendur edhe emrat të përveçëm, duke ju akuzuar se nuk keni demokraci të brendshme, është apostrofuar edhe zoti Molliçaj, si themi kushtimisht Kadri Veseli, po PDK-s nuk e di se në cilin kontekst. Po lëvizja vetëvendosje ka demokraci të brendshme, mendoj më shumë se subjektet tjera politike. Demokracia e brendshme është një farë procesi cili kërkon, me thënë të drejtën, në një farë tradite, një farë lloj pjekurie politike afat gjatë, të cilën ne në Kosovë nuk e kemi, asë njëri për subjekteve politike, mirë po është vetëvendosja ma e përkushtumja për me arritë atë nivel ideal të demokracisë brendshme, edhe ne jemi subjekti politik në Kosovë i cili mas shumë të kemi majtë mbledhje aty ku është parlamenti i vërtit i subjektit politik që është këshilli i përgjithshëm. Se cili subjekt politik në Kosovë ka këshill të përgjithshëm, po të cilë mridhen shumë rrallë. Do të thotë askush nuk ka drejt aty të merë vendime absolute. Vendime absolute nuk merë askush në levizjen vetëvendosje, përfshi edhe zotin Molliça i cili përmendet shpesh nga oponentet opozitarë. Po ne e kemi këtë qështet reguluar me statut. Disa vendime i merë kryesia e vetëvendosjes. Disa të tjera i merë këshilli përgjithshëm, që është mblidhet në 4 herë në vitë. Mirë po jo individi. Edhe ndoshtë edhe më shpesh, kur kemi qështjet jashtëzakonshme. Si që mblodhë për shembull herën e fundit, brenda një muaj, mblodhë dy herë edhe për shkak të zgjedhjeve të brendshme. Tash jemi na pikrisht në këto procesin e zgjedhjeve të brendshme. Pikrisht jeni këtu dhe si po shkon ky proces? Shumë mirë, do të thotë do të zgjedhen struktura të reja, do të ketë një freskim, njerëz të ri vinë. Njerëz tjetër shkuan në PDK, pa të rastin e fraksionit tash së fundmi. Po u realizua diçka, e vërteta shkojnë vendin e vet. Me thonë të drejtën për arsye se ne patëm thënë atëherë që këta njerëz që po e kritikojnë vetëvendosjen, po e kritikojnë me motive caktuara, jo në baza parimore. Që diçka nuk po pajtoni ideologjikisht me vetëvendosjen, por që janë aty me një mision caktuar. Dhe e vërteta do të dalë në shesh. Cili ishte misioni tyre? Me thënë të drejtën, nuk vonoj shumë dhe e vërteta do në shesh. Mirë, po Ilir Deda, pse doli? Ilir Deda ka dalë për arsye ma konceptuale, me thënë të drejtë. Nuk ishin ato dalime? Jo si kur këta, po është tjetër, për tjetër tjera gjëra ka dalë. Për shumë, Ilir Deda nuk është pajtuar me strategjin ton opozitore të pengimit të demarkacionit edhe të zajednicës me gjdo kusht. Ishte kjo pike pak të i kalushme për zotin Deda dhe për vetëvendosjen? Po, ka qenë një farë... Smrit kompromis? E pak ka përdishme për të si strategjive veprimit. Do të të mrena institucionalë. Aja është ekskluzivisht për kur farë aksioni, për kur farë kështu... Për apati? Brenda, po, brenda... Në mund me majtë një fjallim dhe me ofru argumente. Dhe të zotë Ilir Deda është vetëm njëri... Kjo nuk është e parëndësishme për neve. Unë menej që argumente dhe ato gjitha duhet të ofruhen, por mendojmë që një pushtet i cili nuk mërvesh ndaj argumenteve dhe duke pas parasysh edhe nivelin e çështjes, dhe mund për çfarë teme po flitet. Po flitet për teritor të Kosovës, po flitet për mira hektar të Kosovës, apo po flitet për një entitet që kome kriju Serbia në Kosovë. Ka preferuar një veprim me anemik si pas vetëvendosjes në raport me këto qështet rëndësishme. Zoti Deda ka preferuar një veprim me anemik në qasjen e kundështimit të varëve. Jo, me anemik, për ndosht atë një karakterit tjetër. Mirë, a i karakterit tjetër dhe nuk është pajtu me këtë karakterin e veprim. A i tash me siguri do të ketë edhe ndjekës të ide së ti. Sa me doni që kjo do të rezikojmë të votën opozitare në rast të mbajtjes së zgjedhjeve nëse do të kishim? A e ka shpjeguar që do të jetë në krye të një iniciative për të mbledhur disa njerëz në drejtim të krijimit, mundësisë krijimit një subjekti të ri politik. Ne nuk e dimë ende kush do të jenë ata njerëz.
disa prej atyre të cilët janë apostrofuar ose e kanë refuzuar ose ende nuk kanë dhënë kurfar shenje se do t'jenë në këtë subjekt politik. Mbetet shihet, përderisa nuk ka diçka konkrete, ne nuk mund të pozicionohemi. Në cilën do variant mbetet fakti se do të formohet edhe një, është mundësia e formimit një partie të re politike edhe e cila mund të merrte vota. Gjithmonë ekziston mundësia, jo vetëm mundësia, po edhe liria e krijimit subjekteve politike në Kosovë. Por pse prej krijimit lëvizjes vetëvendosje e këndej pse nuk ka pas krem të partive politike në Kosovë, përveç nismës ndoshta. Vështere, duke t'ishtë. Pas që është të meruar. Po, nej, se e kam fjallën pas hyrës të vizis vetëvendosin njëtën parlamentare, ato ishën ferë dhe vetëvendosja konkuronin të njëtë atë zedhe, ishën vitit 2010, pra, në 10-tor. Vështë edhe fakti që nuk është kolaj të krijohet një subjekt politik në Kosovë, Pragus që dhe një është kogjo serios në Kosovë, është 5% të votave të elektoratit për gjithshëm. Është një punë e cila kërkon dinamik në kuptimin e veprimit për mes strukturave, të fuqishme në teren, për mes aktivizmet, për mes vullnetarizmet. Po, të mbesim të tema, shkaku se qëllimi është shpërndarja votës apo dhe grumbullimi votës. E kishit një tendencë që të grumbulloheshit partit opozitare në një ombrell që e propozuat si alternativ, nuk ndodhi. Ta është ndodhe kundërta që për momentin të pak të nashtu si shihën rrethonat, pos që nuk jeni bashk, mund të formohen edhe subjekte tjera dhe paknatësia opozitare të mbetet të shpëndarë në disa taborët, të jemi kushtimisht, ndërsa kjo të mosua rezikoj votën për shtetin atyre që e në qeverisje, nësë është qëllimi juaj që ta rezoni këtë qeveri dhe të vini vetë në qeverisje. Po është e vërtit që u bën një dëmë, me thënë të drejten, me këtë pamundësinë e realizimit qasaj alternativës që po e përmend një jo. Ishte një marveshje e stërholuar, dërin detaje, dhe të faqëshe, dhe me mundësit kriimit prate një trupi politik, ku subjektet opozitorit do të merë një pjesë, do të koordinoheshin aty brenda, me përfaqësues të barabart prej 4 fushave, do më thonë pej lëvizjes vetëvendosje, pej AK-s, pej nismës dhe 3 pej shoqërisë civile, plus një dhe ZN-s. Pra do të ishte një trup politik, do të kishte dikasteret e veta, dhe dikasteret do të japnin ide, do të japnin për zgjidhjen e problemeve në Kosovë, varësisht fushës konkrete. Për kohë. Nuk ndodhi, pavarësisht. Nuk ndodhi, se u refuzua prej aleancës, edhe prej nismës. Pas atij refuzimi edhe të largoi nga njëri tjetri, distancoi. Po, ajo domethënë pat një efekt negativ në bashkëpunimin opozitar, sepse ne mendonim që po të krijohej ajo, do të shkonim edhe drejt një liste të përbashkët. Dhe lista e përbashkët, ne mendonim edhe, jo vetëm që ne mendonim, po edhe sondazhet e tregonin në mënyrë të qartë që një bashkim i shoqërisë civile me opozitën në një listë të përbashkët, gjithsesi që do t'i fitonte mbi 40% vota. Ka qenë se kjo të ndodhte më apo ka vdekur? O, unë nuk e përjashtoj si mundësi, vetëvendosja është e hapur për këtë gjë. Alternativa që e kemi shkruar mbetet aty, si ide gjithmonë. Mirë po, më shumë për këtë mendoj që du t'i pysë një aleancën për arminë e Kosovës dhe nismës, sa neve. Ne kemi qenë ideator të asaj, ne mbrojmë dërin fundat ide, por të tjerët e panë me hezitim, ju duke i humbje subjektivitetit politik, e kështu në ratë. Sigurisht edhe ata kanë të drejtën që të marrin vendimet e tyre politike. Natyrisht, janë autonom në vendimmarrje, secili atë rrugën e vetë të zgjidh. Edhe një pyetje të fundit, lidhur me situatën në Maqedoni, tashmë fundi pam një nga protestat më të mëdha që kanë ndodhur kohë të fundit atje. Kjo flet edhe mirë për mobilizimin e shqiptarëve dhe vetëdijen e tyre për kundërshtim në gjendjen në të cilën ata ndodhen ku ndjehen të papërfaqësuar. Ishte një protestë në iniciativë të Këshillit Opozitar, në kuadër të cilit bashkëveprojnë edhe shumë parti opozitare që dëshirojnë ndryshimet, po edhe për krajin e lëvizjes vetëvendosje, ishte i pranishëm edhe deputeti i lëvizjes vetëvendosje Albin Kurti. Çfarë mesazhi kjo është dhe çfarë mendimi keni ju për pushtetin atje? E para mendojmë që politikat e BDI-s kanë qenë kundër interesit shqiptar. Kjo është mëse e qartë. Jemi të zhgënjur shumë me këto politika. Këto kanë qenë politika tërsisht serviliste, ndaj pushtetit Grujevskit, i cili ka qenë shumë i ashpër kundër shqiptarëve atje.
dhe ka qenë një pushtet e cili tërsisht i është nështruar politikave kundër kombit ton, kundër populatës ton atje. Dhe të drejtat e shqiptarve për gjatë viteve kanë shkuar gjithmonë duke u cunguar atje. Për këtë arsye nuk e shohim fare me simpati pushtetin e BDI-s. Për neve, ideale është që të krijohet një farë lloj platforme e një opozitarizmi shqiptar atje, i cili do t'i bashkon të gjitha forcat politike të cilat nuk janë BDI-a dhe PDSH-a. Pra, gjitha tjerat, gjithë spektri tjetër të bashkoshin edhe bashk me shumë shoqata e organizata si që janë... Një modelin sikur përpjekja që e ka Lëvizja këtu në Kosova, po? Dishka paka shumë ashtu, mirë po jo, do të ishte në formë të një bashkimit të shumë shoqatave, organizatave, plus këto subjektet që janë Lëvizja Reformave nga Zjadin Sela, Lëvizja Besa edhe Rilindja, ajo që ka mbetur për Rilindjes, bashk me shoqatat, njërin krahët shoqatave të dalën nga lufta e UÇK-s, të cilët ishin pjesëmarrës në protestën e fundit, edhe shoqata e burgosurve politik. Një iniciativë e ngjashme ekziston pasi tashmë Këshilli Opozitar ka marrë një mision të tillë për të bashkuar këto partitë. Kjo na gëzoi shumë sepse ne gjithmonë e kemi shtyr këtë ide përpara si lëvizje vendosje. Dhe shumë mirë që u bashkuan të gjithë me një protestë e cila më duk që ishte masive dhe suksesshme, mesazhin që ofroi. Mori pjesë edhe Albin Kurti aty, dhe disa aktivistë tjerë të lëvizjes vendosje. Dhe për ta dhënë mesazhin se kjo është rruga e duhur, që edhe të ketë bashkim opozitar, po që të ketë bashkim jo vetëm tryezash, po bashkim në përpjekjen për me i rezistu politikave të pandashme të Gruevski dhe të Ali Ahmetit. Pra këto shkojnë tandem, sepse ka pas një bashkëpunim shumë të mirë për interesin e këtyre elitave për vete dhe në kurriz të kombit shqiptar atje. Kjo do të ishte zgjidhja, që ata mundësisht dalin edhe me një listë bile në zgjedhjet e ardhshme, apo të dalin me qëndrimin e qartë që nuk do të ketë zgjedhje dhe të punojnë deri në ndryshimet politike në vazhdim. Po pikërisht shkaku se tash ti duhet edhe përmbushja e obligimeve nga marrëveshja për zhvillim. Po, as data pas së shonë, nuk është sigurt, po vota kanë dalur që janë inekzistente, manipuluara, kështu që ka shumë për të bërë derisa të vjen një moment i caktuar për të mbajtur zgjedhje fair të lirë. Ne përkrojmë këtë opsion. Faleminderit shumë. Të ndruar shikues, këtu e përmbyllim edhe intervistën e parë sakt në kuadër të First Channel dhe portalit sakt.net. Ne çdo të ajte do të kemi këtë intervistë me disa me përfaqësues të subjekteve politike në Kosovë, po edhe në trevat e tjera. Ju faleminderit që na ndoqët, miropafshim.